Dileka, ndryshimet e bëra. Tani, po flasim këtu për një parti të madhe, si që është Partia Socialiste, që i qeverisë vëndin, nuk është një parti e vogël ku ndryshimet që bëhen nuk kanë ndonjë ndikim në jetën tonat përditshme. Bëhet fjalë për ministra, të cilët ne nuk i njohim, nuk kanë ndonjë peshë politike, por që kanë marrë në dorë tre nga ministrit më të rëndësishme, Financat e Vendit, Ministrinë e Brendshme edhe Ministrinë e Mbrojtjes, Vendantari NATO-s. A duhet më së paku Edi Rama na kishte dhënë dhe një shpjegim se pse po i largon këta dhe na kishte prezantuar një CV të këtyre zotrinjve drejtorve që i katapultojnë në këto poste? Tani, e para, unë doja të thoja faktin që Edi Rama këtë detyrim e ka pasur për personat që përfshihen direkt në si që është zoti Pelesh. Pelesh, e duhet ja kishte thënë atij. Është gjëja më normale në një vend pune çfarë do, jo në nivelin më të lartë qeverisës, kur e shkarkon dikë, e thret, i thua dy fjalë, o të mira, o të këqija, ose ke punuar mirë, por kam një arsye, ose ke punuar keqë dhe s'punoj do të më me ty. Do më thënë, kjo në kuptimin e modelit është... Regres? Është... Apo? Jo regres, po është absurde ta mendosh që shkon në Kongresin e Partisë Socialiste, apo në Kongres Partije, dhe ministri e merë vesh duke folë në fund kryetari i partisë. Do zoti nuk ka ndodhur me ata që janë, se do jenë shokuar, familjare, do jenë të maksur. Po, sigurisht. Nëse e kam mësuar dhe ata nga ekran. Po, ta mësosh do më në shpita dhe për qef, që je bërë minister. Së është problemi Shqipërisë e mëri minister. Jo. Unë nuk e... Në fakt e rëmëndetë, është kërë ministrë, jo e ministrë. Nuk është rëndësimi shqiptarëve, si e ka emrin ministri. Është demokracia, është demokracia edhe e partive. Nuk ka lidhe me demokracinë, nuk ka me modelin. Sepse kryetari partisë e hedhat propozim në kongresin e partisë. Pra në partinë e vetë. Ku duhet ta diskutoj tjetër? Është propozim apo vendim? Aja është vendim, dha. Aji ka... I cili u vetëm u duar të rokit. Po pa dushim, po ku do fliste? Tani, unë, e tha ju li, unë kam parë shumë kongrese e partishtë, dhe kam parë kongresin kur i rifnin në për banjo, apo kongrese kur i bënde Fatos Nano të lef nga filimin fund, por ama kishte parti, kishte demokracitë brendshme, kishte produkt. Dhe këtu produkte është rezultati vetëm një njeriu. Kohët e vjetra të arta. Dhe ne gjithmoni i referohemi kohëve të vjetra.